Hamas o shtenjë si dërguarish e bas që negociojë armpushimin midis Izraelit dhe Hezbollahut, thot se ai mendon se kjo marrëveshje do të ndihmojë në zhbllokimin e negociatave. Unë mendoj se kjo marrëveshje dje hap dy dyer, i tha ai BBC News Hour. Një është për një marrëveshje me Hamasin dhe nxjerrjen e pengjeve në përfundim të konfliktit, e dy nëse arrim këtë, një marrëveshje normalizimit midis Izraelit dhe Arabisë Saudite. E di që tingëlloi i çmendur, por përsëri njerëzit menduan se dukesha i çmendur kur thash se mendoja se mund të arrija një marrëveshje në Liban. Kam lexuar shumë artikuj se si isha në vendin e fantazisë, shpjegoi ai ndërsa theksoi, a do të ndodh nuk e di, por ne kemi një mundësi dhe mendoj se kjo është arsyeja pse kjo marrëveshje është kaq e rëndësishme. Nuk ka të bëjë vetëm me Libanin, është një çelës ja potencialisht një derë edhe më të gjerë.